Buxheti për vitin 2019 I miratuar pak ditë më parë në kuvent vetëm me votat e mazhorancës, cilësohet nga ekspertët e ekonomisë si një buxhet pa emër, për shkak se nuk ka asnjë sektor të veçantë që I kushton më shumë vëmendje në financim. Ndërsa në tërësi për 3 vitet e ardhshme, parashikon shkurtim shpenzimesh, duke lënë pas dore sektorët prioritar si arsimi, shëndetësia apo bujqësia. Duke pas parasysh se ç'përfaqëson një buxhet, që hyn ato që ne quajmë politika konjunkturore njëvjeçare, pra janë politika që më tepër ajustojnë, rregullojnë dhe japin një mbështetje politikave më afatgjatë, nuk duket në një tendencë ose në një sens perspektiv për disa politika të mëdha strukturore. Në këtë sens do thoya që buxheti respekton kërkesat më domosdoshme në disa sektor të rëndësishëm të vendit, bëhet fjalë për rreth 60.000 persona që përfitojnë rritje e pagash, megjithëse modeste. Do thoya që vazhdon të jetë e ulët mbështetja për arsimin dhe për shëndetësinë, që janë 2 sektor të rëndësishëm të shërbimeve publike, dhe sidomos në rastin e arsimit, edhe eksperienca e vendeve të zhvilluara, por dhe rekomandimet e institucioneve ndërkombëtare vazhdimisht kërkojnë një ekuilibër më të drejtë midis faktit të një buxheti që objektiv kryesor ka realizimin e të ardhurave, apo një buxheti që në strukturën e tij respekton politikat dhe objektivat kryesore të qeverisjes. Dhe pikërisht për këtë arsye, edhe këtij buxheti ne nuk I vëmë dot një emër në kuptimin që mund thonim buxheti I arsimit, buxheti I shëndetësisë, buxheti I infrastrukturës. Dhe nga ana tjetër janë dhe gjithë diskutimet pastaj që bëhen për reflektimin dhe ngarkesën që do kenë në buxhet partneriteti publik-privat. Buxheti I vitit 2019 në fakt nuk është se sjell risi thelbësore, sa I takon qoftë efekteve të veta që mund të ketë në rritjen ekonomike të vendit, por nga ana tjetër edhe efekteve që mund të ketë për shkak të ndryshimeve që ka psuar paketa fiskale. Spari rritja e të ardhurat të buxhetit, e cila do të reflektojë si rritjen ekonomike që është projektuar në buxhet, ashtu edhe normën e inflacionit, pra efektivisht në terma relativ të ardhurat nuk parashikojnë një rritje thelbësore, pra të ardhurat në raport me prodhimin e brendshëm kombëtar. Por ajo që është risia nëse do ta shikojmë në planin 3 vjeçar, pra deri në vitin 2021, që gjithashtu është dokument thelbësor, pa që rëndësishëm sa vetë ligji I buxhetit shtetit, këto të ardhura në fakt parashikohet që të bien edhe në 28% prodhimit brendshëm kombëtar, pra po të shikojmë në një plan më afatgjatë. Dhe përballë detyrimit që ka qeveria për të reduktuar borxhin publik, pra për të çuar borxhin publik në 60% prodhimit brendshëm kombëtar, ajo është I detyruar që të korrektoj financat publike për të mbajtur në kontroll deficitin fiskal vjetor, në mënyrë që borxhi publik si thash të shkojnë në 60%. Dhe mënyra që ka zgjedhur qeveria për ta realizuar këtë është shkurtimi I shpenzimeve publike. Pra efektivisht nëse të ardhurat deri në fund vitit 2021 do të jenë nën 28% prodhimit brendshëm kombëtar, qeveria do të jetë e detyruar që të shkurtojë shpenzimet publike për të çuar dhe ato nën 29% prodhimit brendshëm kombëtar ose rreth 28% prodhimit brendshëm kombëtar realisht. Kështu që kjo do të thotë pra që gjithë ky ajustim fiskal do të vijë jo nga krahu I rritjes të ardhurave, por nga krahu I reduktimit të shpenzimeve. Dhe çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që shpenzimet publike në sektor kritik të ekonomisë, në arsim, në shëndetësi, unë gjykoj edhe në bujqësi, pavarësisht sepse është thënë që ne do të marrim programin I parë, por në fakt programi I parë është për një popullsi shumë kufizuar, aftësia absorbuese e Shqipërisë është demonstruar që është shumë e kufizuar dhe për pasojë ato fonde mund të jenë vetëm thjesht në potencë apo një oportunitet, por që do të mbetet krejtësisht I pashfrytzuar. Mbështetja drejt për bujqësinë do të paksohet edhe një herë, kështu që ajo se çfarë do të rezultojë në fund të kësaj periudhe, do të kemi më pak investime publike, më pak shpenzime qeveritare në ekonomi, dhe për të kompensuar këtë vakum që krijohet në financimin e ekonomisë, qeveria I është adresuar me intensitet të fortë kontratave të njohura tashmë si partneriteti publik-privat, nëpërmjet të cilave të gjithë masën e shkurtimit deficitit buxhetor do ta mbush nëpërmjet kontratave të partneritetit publik-privat. Nga ana tjetër, pavarësisht ambicjes së qeverisë për uljen e borxhit publik dhe arritjen e deficitit në 1.9%, ekspertët analizojnë për televizionin Skan se orientimi drejt PPP-ve konsiderohet sërish si një borxh që vën në rrezik objektivat e vendosura. Unë mendoj që ky është rreziku më serioz në fakt dhe personalisht unë besoj që kjo nuk do të realizohet. Përkundrazi, përtej atyre kontabiliteteve mashtruese
të cilat përpiqen që të bëjnë lojra, pra duke konsideruar që në fakt po ulin borxhin kur në fakt ne po e rrisin borxhin, sepse të gjithë kontratat e partneritetit publik-privat s'pari njëherë duhet detyrimisht kontabilizohen si një borxh, sepse është borxh efektiv, sepse qeveria angazhon fonde publike për të shlyer këto detyrime. Së dyti, në fund të përfundimit të këtyre kontratave, vlera reale e detyrimeve të marra përsipër nga qeveria do të jetë shumë më ndryshme nga ajo që është projektuar deri më sot. Së treti ka rrezik që sa i takon qoftë rritjes ekonomike dhe përpasoj dhe rritjes së të ardhurave të buxhetit, duke filluar që nga të ardhurat e këtij viti, mbi të cilat është bërë projeksioni, në fakt mundet mos realizohen siç kanë rezultuar të paktën statistikat e deri tanishme. Kështu që ka një mori rrisjesh që më bën të besoj që borxhi publik absolutisht nuk do të shkojë në 60% prodhimit brendshëm dhe përtej kësaj lloj fasade mendoj që duhet realisht të merret më me seriozitet çështja e borxhit publik. Pavarësisht nga emri që ne i vëmë, nëse është partneritet publik-privat, në vetvete ai është një angazhim qeveritar që do të thotë është një lloj borxhi, një formë tjetër, ose një lloj detyrimi buxhetor që merr përsipër qeveria për të realizuar këto projekte që realizohen fillimisht me investime private, edhe në formë private, çka ka një anë pozitive për sa i përket deri diku transferimit të riskut te sektori privat, por nga ana tjetër për një periudhë 5, 10 ose 15 vjeçare, ky është një detyrim që ti do t'ja shlyesh. Dhe fakti që ky detyrim po bëhet gjithnjë më i madh, dhe nuk mund të jetë e rastësishme që edhe Banka Botërore, edhe Bergji, edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar vazhdimisht i kanë tërhequr vëmendjen qeverisë shqiptare, jo në sensin që duhen bllokuar ose duhen stopuar, por në sensin që duhet të jemi të kujdesshëm qoftë me shtrirjen ose madhësinë e tyre se deri ku do shkojnë, po mbi të gjitha për transparencën, për respektimin e elementeve themelor të konkurrencës për sa i përket këtyre projekteve, për ngritjen e një strukture shumë të specializuar për monitorimin e zbatimit tyre, dhe nga ana tjetër për një vlerësim ose pranim për të bërë në kushtet e partneritetit publik-privat të projekteve strategjike që ka nevojë Shqipëria dhe çdo lloj projekti. Natyrisht, gjithçka është e nevojshme, gjithçka është e mirë, por duhet kemi parasysh edhe një faktor tjetër që ne pak e përmendim, që ne duhet bëjmë dhe analizën e eficiencës që ka ky investim. Në sensin që nëse ky investim ka eficiencë të lartë dhe ka ndikim pozitiv në punësim dhe në rritjen ekonomike të vendit, natyrisht që ai nuk duhet parë me negativitet thjesht si partneritet publik-privat. Por nëse për gjithë këto projekte, studimi fizibilitetit dhe shumë elemente të tjerë janë të paqarta për mënyrën se si vendosen, si aprovohen, me çfarë kosto, si do monitorohen nesër, sepse eksperienca e vendeve tjera që kanë zbatuar dhe vazhdojnë të zbatojnë partneritetet publik-privat, sidomos në sektorin e infrastrukturës, ka treguar që lë shumë për dëshiruar cilësia dhe standardet, edhe vendet nuk kanë një institucion ose një mekanizëm për t'i kontrolluar dhe për t'i penalizuar për zbatimin simas kushteve të kontratës. Pra e parë në tërësi është një investim, do thoja, i nevojshëm për ekonominë shqiptare në këtë lloj forme, por me shumë riske dhe me shumë probleme nga mbrapa. Ndër të tjera, ekspertët kanë komentuar pozitivisht lehtësitë fiskale të ndërmarra për vitin e ardhshëm, ndërsa sa i përket debatit për rritjen e pragut të pagës së patatueshme në 40.000 lekë, kanë mbështetur qëndrimin e qeverisë. Ishte shumë pozitiv fakti i një vendimit minutës fundit, po që duhet vlerësuar për sa i përket përjashtimin nga TVSH-ja të gjithë inputeve bujësore, se po të kemi parasysh rëndësinë që ka sektori bujësisë, qoftë në punësim, qoftë në ekonominë kombëtare, natyrisht që kjo është një lehtësim për fermerët. Çdo lloj lehtësimi që bëhet në tatimin mbi pagat shkon direkt si favorizimi i konsumit edhe i nivelit jetesës, sidomos për familjet më të varfra dhe më nevojë që ne kemi. Dhe e parë në parim dhe në princip, natyrisht që gjithkush do donte që kjo fashë sociale ose kjo kategori sociale të mund të ishte sa më e favorizuar. Po nga ana tjetër, eksperienca e vendeve të zhvilluara, që nuk luajnë me sistemet fiskale çdo vit, nuk bëjnë ndryshime thjesht kaq konjunkturore dhe kaq të lidhura me konfliktualitetin politik, po për të qenë më konkret do thoya që mund mos ndryshosh sistemin e tatimit për pagat e ulta, po duhet rritësh transfertat direkte që kompensojnë në një farë mënyre edhe konsumin e tyre edhe i eliminon disa pagesa që janë të rënda për buxhetin e tyre. Reduktimi i barës fiskale për
kategoritë e qytetarëve me të ardhura përgjithsisht të mesme dhe të mesme të larta. Unë e gjykoj si një zhvillim pozitiv, sepse në fakt kjo është pikërisht ajo shtresë e popullsisë apo e konsumatorëve që udhëheq rritjen ekonomike, dhe çdo çlirim i të ardhura në favor të private mendoj që do të ndikojnë në rritjen ekonomike, edhe reduktimi i dividendit është një masë korrektuese, sepse tashmë është e njohur nga të gjithë që dividendi nuk është gjë tjetër veçse një tatim i dyfisht, pra një ardhur për cilën është paguar një herë në fakt tatimi. Kështu që përgjysmimi i saj e gjykoj gjithashtu si një zhvillim pozitiv që mund të çlirojë dhe më shumë fonde për financimin e sipërmarrjes private. Nga ana tjetër, ndryshimet që ndodhin në tatimin e vlerës shtuar, personalisht i bashkohem kritikës Fondit Monetar Ndërkombëtar, nuk mendoj kurrësi dhe në asnjë rast që ndryshimet në taksat indirekte, TVSH, akcizat apo masat e tjera, mund të kenë efekte çliruese dhe efekte pozitive në ekonomi. Gjithmonë çdo lloj përjashtimi të TVSH-s së pari krijon probleme për funksionimin e skemës, paraqet efekte deformuese dhe përpasoj kjo mund të ndikojë vetëm se do të përkeqësoj të ardhurat e buxhetit nga këto burime. Unë gjykoj që përsëri mund të përdorej paga minimale si pagë referencë, meqense skemi minimum jetik, por paga minimale mund të përdorej si pagë referencë për të përjashtuar individët nga pjesëmarrja në pagimin e tatimit mbitarëve personale dhe gjithkusht tjetër me të ardhurën mbi pagën minimale absolutisht është detyruar të marrë pjesë, sepse këtu kemi të bëjmë me një zhvendosje të barrës sociale midis grupeve ndryshme shoqërore. Dhe në qoftë se ne të gjithë nuk kontribuojmë në sistem, atëherë nga do të vinë të ardhurat për të përmirësuar të mirat publike, shërbimet publike për të cilat gjithë ne përfitojmë. Buxheti për vitin 2019 është i përmbajtur në drejtim të ardhurave dhe shpenzimeve, ndërsa parashikohet që deficiti të ulet në 1.9% dhe borxhi publik në 64%.